Que surpresas por ti? É ganhos para a linha direita. Falem em direita. Quando vê, de linha, te gente shumë nërë nga ne. Por në gjimë mundësi, me ta uru, sa do larë që jetë. Të uru mi të gjatë, e shëndet, e mund dyrët u shpërblik me gjenat. Të përqabojmë nga larë, Gjalli Bledi, Ria Qëndresa, Mbesat Alaja dhe Amenja dhe një bërët omjerë. Urimi i zakë të shumë tjela. Si ku ti nuk është askush, vetëm ti më tonë pakush, papa jetë.